Përshëndetje, sot në lëndën e fizikës do të shikojmë një përsëritje nga klasa 11 dhe pikërisht modelin e atomit, modelin e Rutherfordit dhe të Bohrit për atomin, si dhe vështrim mbi radioaktivitetin dhe vetit e rrezeve alfa, beta dhe gamma. Dim që fjala atom do të thotë i pandashëm, por në vitin 1896 u zbulua elektroni dhe Thomsoni që i pari që të regoj që atomi tashme nuk mund të quhet një grimcë e pandashme, por ajo në vetvete ka një strukturë. Sipas Thomsonit, ideja e ndërtimit të atomit emerte si një sferë, ku gjithë ngarkesa pozitive është e shpërndarë uniformisht, ndërsa elektronet ndodheshin brenda në të në lëvizje. Ideja e modelit të Thomsonit ishte ideja e një budingu, ku tuli i budingut ishte ngarkesa pozitive, ndërsa elektronet ishin rrushi that ose kumbullat e thata që ishin pjesë e budingut. Përsosja e modelit të Thomsonit erdhi prej Rutherfordit, i cili në vitin 1911 bëri një eksperiment ku një fletës e hollë prej ari u bombardua me grimcat alfa. Shumica e grimcave alfa vazhdoni në rrugën pas fletësës pa e ndryshuar drejtimin. Një numër shumë i vogël prej tyre u kthye mbrapa. Sipas Rutherfordit, atomi kanë një vëllim shumë të vogël të përqendruar nga ngarkesën pozitive dhe rrotull saj vërtiten elektronet, ashtu siç vërtiten planetët rreth diellit. Prandaj dhe modeli i Rutherfordit quhet modeli planetar i atomit. Thërmijat alfa, kur lëvizin në hapsirën midis bërthamës dhe elektronet, e vazhdojnë rrugën në tyre pa u devijuar, ama ajo thërmi alfa që në rrugën e saj has bërthamën, e cila është e përqendruar në një vëllim shumë të vogël, do të kthehet mbrapa. Pikërisht, kjo është arsyeja që numri i thërmijave alfa që u kthyen mbrapa është shumë i vogël. Modeli i Rutherfordit kishte të metat e tij. Bohri në vitin 1913, mbështetur në hipotezën e Planckut që energjia zatohet me kuante, hodhi modelin e tij sipas të cilit elektronet në këto orbita lëvizin pa rrezatuar energji. Kur kalojnë nga një nivel më i lartë energjie në një nivel më të ulët, ato rrezatojnë energji sa diferenca midis energjive të këtyre niveleve. Mbështetur në modelet e atomeve, të dhëna sipas Thomsonit, Rutherfordit, Bohrit, po edhe në ditët tona, mund të themi se atomi në vetvete ka 10 protone, po që janë protonet, grimcat përbërse në bërtham të zbuluar nga Rutherfordi në vitin 1919 dhe neutroni zbuluar nga Chadwick në vitin 1932 treguan që bërthama përfaqësohet vërtet me ngarkesë pozitive, po në të ka edhe protone edhe neutrone. Po të shënoj me Z numrin e protoneve dhe me N numrin e neutroneve, numri i nukloneve shënohet me A dhe simboli i elementit kimik do të jetë X, pra është emri i elementit, Z protone, A nuklone, A quhet ndryshe dhe numri i masës. Po mundet të ndodhë që një element kimik të ketë të njëjtin numër protonesh, por të ketë numër të ndryshëm neutronesh. Në këtë rast ne themi se ato janë izotope. Pikërisht, H2-shi dhe H3-shi, të dyja i përkasin elementit hidrogen, por janë izotope të njëjtit element. Zeti i tyre është 1, pra i takon të njëjtit element, por numri neutroneve te H2-shi është 1 dhe te H3-shi kemi 2 neutrone dhe 1 proton. Dy neutrone, po dhe një proton. Bërthamat në vetvete të atomeve mund të jenë të qëndrushme ose të paqëndrushme, dhe bile shumica e bërthamave që ekzistojnë në natyrë janë të qëndrushme. Po bërthamat e paqëndrushme, çfarë roli kanë? Pikërisht, bërthamat e paqëndrushme, duke qenë të tilla, ato bëhen bazë për lëshimin e grimcave me ose pa ngarkesë. Pikërisht, dukuria e lëshimit të grimcave nga bërthama quhet radioaktivitet. Dhe radioaktiviteti është natyror, zbuluar për herë të parë nga Becquerel, Andy Becquerel në vitin 1896, kur ai vrojtoi nxirjen e një plake fotografike kur kishte kriprat e uranit, dhe radioaktiviteti artificial zbuluar nga Joliot Curie në vitin 1934. Radioaktiviteti natyror do të thotë që bërthamat janë radioaktive në kushte natyrore, ndërsa radioaktiviteti artificial do të thotë që njeriu ndërhyjnë të bërthamat e qëndrushme, i kthen ato në gjendje të paqëndrushme dhe pas kësaj këto bërthama në mënyrë të vetvetishme rrezatojnë. Cilët janë rrezet që dalin nga bërthama? Janë rrezet alfa, beta e gamma.
Çfarë janë këto rreze dhe cilat janë vetitë e tyre? Kemi rrezet beta, të cilat janë dy llojesh, beta minus, që janë elektrone që dalin nga bërthama si rezultati ndryshimeve në strukturë që pastojnë nukleonet, beta plus, që është antielektron që del përsëri nga bërthama, grimcat alfa, që janë bërthama heliumi dhe kuptohet që dalin nga bërthama, ndërsa gamat është rrezatim elektromagnetik me frekuencë të madhe, që vjen si rezultat i faktit që bërthama pas rrezatimit të alfës dhe betës mund të mbetet në gjendje të ngacmuar dhe kthimi i saj në gjendjen bazë shoqërohet me daljen e rrezeve gamma. Po cilat janë karakteristikat e rrezeve alfa, beta dhe gamma? Në këtë tabelë të thjeshtë kam treguar disa nga cilësitë e tyre. Rrezet alfa janë grimca të ngarkuara pozitivisht. Kanë aftësi ionizuese të madhe, por depërtuese të vogël. Kanë shpejtësi jo shumë të madhe dhe në bashkëveprim me fushën magnetike, duke qenë të ngarkuara, ato bashkëveprojnë. Grimcat beta mund të jenë me ngarkesë pozitive dhe ose negative. Pra, ndërsa grimcat alfa e kanë ngarkesën sa dy fishi ngarkesës elektronit, grimcat beta e kanë sa ngarkesa e elektronit për vetë beta minus, sa ngarkesa e elektronit për pozitive për grimcën beta plus. Kanë aftësi ionizuese të vogël, sepse kanë masë shumë të vogël. Ne dim që grimcat beta, si elektroni dhe antielektroni, e kanë masën gati sa 1/2 ose 1/1836 herë më të vogël se masa e protonit. Pra, grimcat beta me aftësi ionizuese të vogël dhe me aftësi depërtuese të madhe për shkak të shpejtësisë së madhe të lëvizjes, por gjithmonë më të vogël se shpejtësia e dritës, duke qenë grimca të ngarkuara, ato bashkëveprojnë me fushën magnetike. Po, rrezet gamma. Rrezet gamma nuk kanë ngarkesë elektrike, kanë aftësi ionizuese të vogël, po depërtuese mjaft të madhe. Ato kanë shpejtësinë e dritës, sepse duke qenë rrezatim elektromagnetik lëvizin me shpejtësinë e dritës, nuk bashkëveprojnë me fushën magnetike për shkak të pranisë, për shkak të faktit që është një rrezatim elektromagnetik. A ka rol rrezatimi radioaktiv mbi gjallësat? Sigurisht, rrezet gamma, duke qenë se janë me frekuencë të madhe, kur bien bioorganizmat e gjalla shkaktojnë ndryshime dhe mund të shkaktojnë dhe mutacione në qelizat e tyre. Prandaj, është shumë e rëndësishme që këto lloj rrezatimesh, sidomos gamma dhe rrezatimet e tjera të radioaktivitetit, njerëzit ose dhe organizmat e gjalla të mos jenë pjesë e tyre, ose të mos ndodhen nën efektin e tyre. Nëse shikojmë dy pyetje që kanë të bëjnë me informacionin e sotëm, janë dhënë simbolet urani 92-235 dhe urani 92-238. Në bazë të këtyre dy simboleve, a jemi ne në gjendje të gjejmë sa është Z-ja, pra numri protoneve, N-ja, numri neutroneve dhe numri i nukleoneve? Sigurisht që ju jeni në gjendje të gjeni. Dhe pyetja e dytë, a ka rol sasia e rrezatimit gamma që bie mbi një organizëm të gjallë? Këtë mund të shikoni, mund të lexoni informacione nga shumë burime të ndryshme për të treguar efektin që rrezatimi gamma ka mbi organizma. Kur kjo sasi e rrezatimit gamma është e madhe, apo kur kjo sasi është e vogël. Faleminderit.